Kemi edhe një herë tek zhvillimet në Kosovë, herë pas here zyrtarë të ndryshëm kanë ngritur shqetësimin për përgatitjen e grupeve të ndryshme për të krijuar situata destabiliteti në Kosovë, si ajo që ndodhi në banjës të Zveçanit në 24 shtatorin e vitit të kaluar. Çfarë po ndodh në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë në kushtet e sigurisë atje? Do të kem në lidhje të drejtë për drejt ekspertin e sigurisë Shkëlzen Sopiani. Zotë Sopiani, faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit për ftesën e nderuar. 400 persona, tha ministri Brendshëm, janë duke u stërvitur, duke u bërë gati për destabilizim në Kosovë. Po, çfarë janë? Është e vërtetë sepse nuk është informat e re kjo, apo lajmi i ri, marë për arsye se ka pas viteve të fundit shumë raportime se ka persona të cilët stërviten dhe përgatiten për veprime të kundërligjshme kundër rendit ligjor dhe kushtetues në Republikën e Kosovës, dhe ka persona trajnohen dhe përgatiten në territorin e Serbisë kryesisht prej strukturave të sigurisë së Serbisë. Se sa janë, tash a janë 400 a më pak, unë mendoj që janë më pak se 400, sepse e vlerësoj që pas rastit që kemi pas shtatorin e vitit të kaluar, nuk e mendoj që Serbia do të tentoj edhe ndonjë ndërhyrje apo ndonjë penetrim të përmasave që e kam në vitin e kaluar. Mirë po sigurisht se do të tentoj, si që tha dhe drejtori i përgjithshëm i policisë para disa dite, në grupe më të vogla, në sulme më të targetuara, ta zonë dhe ndonjë patrole të policisë Republikës Kosovës, apo ndonjë me tekst veçan dhe qytetarëve sërbë të veriut, të cilët janë në kundërshtim të politikave të listës sërbska dhe Vučićit, e rrjedhimisht politikave të Rusisë në Ballkan. Gjithsesi, ne kemi parë jo vetëm armatosjen e Serbisë, kemi parë presidentin i cili, presidentin serb, i cili paralajmëroi se dronët me 20 prill do të fluturojnë në qiellin e Serbisë, do të blej edhe avion MiG-29 nga Moska sërish. Pse po armatoset, për çfarë i duhet gjithë ky armatim Serbisë? Po, Serbia, vetë se e ka proklamu këtë konceptin e botës sërbe, koncepti cili, nëse mundem me ju referu një mini Jugoslavije, cila do të dominojnë nga sërbë, dhe unë e vlerësoj që vetë se është duke ndërmuar veprime konkrete për realizimin e këti koncepti. Me thekst veçantë kjo koncept parashe malin e zi dhe një pjesë të madhe të Bosnjës dhe Hercegovinës që t'jen pjesë pra integrale e Serbisë, për e vi theksoj pa marë parasysh se çfarë forme të organizimit mund t'jen ato, që o federata për diçka tjetër. Andaj edhe Serbia po pregatitet edhe po armatoset për kundër faktit që ka po eshet si për qëllim e mbrojtje, mirë po nuk kanë të bëjnë me mbrojtje, sepse Serbia e dim që nuk është që pritet të sulmohen nga ndonjë prej fqinjeve të saj, për kundrazi është Serbia ajo cila me gjithë fqinjet ka pas problem dhe gjithë i ka sulmu në një kohë apo tjetër. Përveç kësaj është edhe Rusia e cila Putini po tenton që ta zgjeroj ndikimin në Rusë apo rikëthimin në një perandorie ruse, dhe Serbia është një prej bazalve më të denjë, nëse mund dhe me thonë, i kësaj politike Putine. Pra, qëllimi është që të shfrytëzohet në momentum i përshtatshëm, edhe ajo varësisht prej rrjedhave të luftës në Ukrajinë, që Serbia të zgjeroj ndikimin e saj në rajon, me tekst dhe që anë daljen në deti, e dalje cila do t'i shërbente edhe Rusisë në këtë rafsh, dhe për këtë arsye po pregaditet që në një moment të përshtatshëm për ta, të ndërmarë veprime dhe të finalizoj këtë
projektin e botës sërbe. Pra, ta kemi paralajmëruar për 4-5 maj, synon këtë mendoni edhe mediat italiane në fakti kushtuan një rëndësi të veçantë duke thënë se Vučić po përgatitet për të shpallur Jugosllavinë e re. Po, unë e vlerësoj që kjo është dhe takime e cilë 4-5 maj marë parasyshe dhe deklaratat e Dodik, pas takimet që e patë këtë ditë fundit me Vučić, na lënë me kuptu që kjo është paka shumë esenca dhe qëllimi i takimit të 4-5 majt, që do të ishte një koordinim apo një bashkërendim i veprimeve të akterve të ndryshëm në Serbi dhe për atë Serbisë cilët do t'i kontribuonin realizimit të, apo finalizimit të projektit të botës sërbe. Pra, kështu të pak të ne vlerësoj une, me feks dhe që janë morë barasysh deklaratën e fundit të do t'i ki cili në një mënyrë u përshëndet nga Bosnia dhe Hercegovina, ku thasë që janë të mirë Bosnia dhe Hercegovina dhe e proklamoj apo e lajmëroj bashkimin e mundshëm potencial të Republikës Srpska me Serbinë. Dhe kësaj, mos të harrojmë, nëse i referohemi edhe vendimeve të fundit të Vučić saj për këtë antarëve të kabinetit të ti qeverisës, me theks dhe shant kandidatit për kryeministër ti Vučević, Miloš Vučević, i cili dihet botërisht sepse se është një proklamus i hapur i botës sërbe, pra i cili edhe më herët e ka proklamu botën sërbe me fokus veçant, me fokus veçant në Bosnjë dhe në Malë të Zi, por shihet që po ndërmjerën veprime konkrete me finalizimin e këtij projekti. Mirë, po gjithsesi në fakt është pak e vështirë të kuptosh çfarë mendojnë antarët e kabinetit të Vučić, sepse ata gjithmonë mendojnë atë që mendon shefi tyre. Po, sa, është e vërtet kjo, pasi që ata nuk edhe nuk guxojnë të mendojnë ndryshe. Mirë po, vetë fakti që po i përzgjedh disa individ që me të kalume të azom ekstremiste, nacionaliste, sërbe, ku edhe disa për i tyre kanë qenë edhe aktiv në struktura të krimit të organizu në vitet të 90-ta në Serbi, kanë qenë edhe huligan sportiv dhe ato i kanë fillu fillet e karierës cilat gjë që është e vërtet edhe për vetë Vučićin dhe karierën e ti, po e shojmë që Vučić po e shpreh mendimet e ti për mes antarëve të kabinetit të ti të përzgjedhur. Zotë Sopjani, në qëse i referohesh pak deklaratave të Vučić, ka edhe një këndvështrim tjetër, sepse ai përgjithsisht gjithmonë gjuhën më agresive, më të dhunshme u ale vardzve, dhe vetë duket si njeriu më i moderuar, atë ndoshta imazh që ju ka shitur dhe që ndërkombëtarët e kanë bler gjatë gjithë kohës, që i vetmi që ruan paqen, stabilitetin, siç po ndodhe aktualisht me Bosnjë-Hercegovinën, ku Christian Schmidt pritet të takohet me Vučić, i cili shfaqet njeriu i moderuar, që kërkon të respektohet Daytoni, që të kontribuojnë për paqe, pra mund të jetë edhe një strategji e tillë, që a i të lartësoj figurën e ti si njëriu që është i vetmi që garanton paqen dhe stabilitetin në rajon? Po, kjo pikture Vučić ka qenë aja që është shqit dhe është proklamu për endimit tashe 12 vite, mirë po në po e shët që kove të fundit Vučić po i vërtet po shpërfaqet dita ditës shumë e më shumë. Para partnerëve tonë, para botës përëndimore me theks veçantë, ku po e shohim që njëti vetë Vučić, shpesh herkove të fundit nuk pe ka atë durimin nëse muna me thonë, dhe po e humë durimin dhe po dele Vučić i vërtet me deklaratat që po i bënë, a e pon para pak dite ku ke shumë i rep dhe shumë arogant dhe fyës ndaj Quintit, apo ndaj liderve tjerë të botës përëndimore. Dhe kjo nuk është e re, pasi që sahar që kemi pas dhe një zhvillim të theksum në rajon, me theks dhe qanë të rrethë Republikës e Kosovës, ka dole e Vučić i vërtit, dhe e ka shpërfas tyren e vetë të vërtit,
dhe po denqën vuqish në të vërtet, nuk është taj vuqish cilin e ka pjasu në skenë Merkel ta zonë para të më të më të viteve, po është një vuqish, aj vuqish i vërtet që është ish ministri Miloševićit, një radikal i theksum sërb, një huligan e kështu me rohë. E këtojt, falenderoj shumë që ishe sot me ne, ditë të mbarë. Falenderit për ftesën gjithashtu.